Dodge Camp Pro, vamos usar. Mas é tão show, ha. Tani sai isso, nisto nem é para tu. Tu. Ni. A nisto já pede, meu. Vai da TV para ver e vai de Tani. Vai, eu só deixo um tu. Isso é engra. Um engra ni. É para sair de dois. O tia trancou chega um Grand Pro. No que se... No que digo se que isto é engraça? Que vai estar uma... isto é ni. Você cala, que isto é dar aliás na cutia. Você aproveita um dias no figurifer? Faz tu. Dienga tu, trago de verdade. Dienga tu, eu coloco. Angra, ni. Pô, tietra. Pô, tietra. Tietra no que ti. Ti me ndonjë mund këtë ikur natën vete? Po pëse të dori ishën dy? Se di, pëse i pash dy? Ajo e ka par mjesën. E, po kur vajta unë qes? E, kur i ka të kopshi, një ishte. Keni ngren 2, pas taj ka ardhë Adriano ditën tjetër, keni ngren 3, pas taj një kam betur 3 kemi janë ditën e parë, pas taj unë nuk hengren ditën e 2, se hengren farë. Po pra, papa të ngren 3 ditën e parë, 2 ditën e 2. Hengre kjo. Hengre ditën tjetër, ka hengre parë. Po mire, ditën e parë ka ngren 3 këta, ditën e 2 gjos ka ngren audiore se ka gjem në shkollë, ka ngren 2 Meli me Adriano. Jo dhe Adriano me mua në shkollë vjenë. Vjen të dy në orën 5. E, kur do hante? Po bema ki që ti Mili për shemull e ke bërë me që e ke kushurije e ke shumë gjanët e ne ke ngrenë dhe pjesën atit që ti bësht ndërë? Ha? Jo. Jo, ha? E tjeti? Shumë mirë, shumë mirë. Po... Po tjetë që ka bërë që? Në bërgjë të edhe të në temë të shpje? Që që ishte ma beti kose që fusë i kishtë pra thëmë? Në kam bajmë me. E ke fut kishtë të kose? Që mora gjyshin të levon. Që mora gjyshin të levon. Ja, gjyshin e mas kam mandë dhe gjyshin. Ashtë vërtet? Amelis kom le rahat. Ko që ke futu gishtin dhe veza? Që ke futu gishtin dhe veza? E mbaj me në po... Po
ti du në shpikur, se i fute, sepse kjo është një motiv për të kapshur veshin. E, përse manë manë, përste mili. Se manë manë mili. Këto këgjera ke bërdi? Po daj në ke gjandje? Sa gjandje ke jam të rëgojtje? Shumë. Sa shumë? Shumë. Po daj kesh gjandje edhe një, po ku të rritesh? Edhe kur të rritesh, edhe të një. Po daj kesh një loj gjandje, po daj kesh më pak gjandje kur të rritesh? Se ti. Se ti dhe më dhe? Kemi më dyshe të më thënë që të njidi. Shumë mirë. Dhe më dhe nuk e diti nëse kur të rritë dhe keshë gjanë një loj. Dhe si nga rëpohë. Shumë mirë, shumë mirë. Po shkollë do veshti të mësosh? Që të marrë, që notë të marrë? Njish. Pse mësë do mësoj fsharti? Do mësoj, po njish e ashtë 10. Qa thët që e kanë këtë Gjermanë? Jo. Njish e ashtë. Njish e ashtë për shtërë keqë bërë. Tret ka dojë, njish e ashtë, ajo Melit, njish e ashtë 10. Njish e ashtë 10. Dojë gënjen. Po njish e ashtë njish me, që është 10? Krasime Shqiprin, bra. A Meli? 10-ta edhe kur merr not merr nuk ka 10-ta ju po as nis. Pra që u dhe. Po mirë, kush ka bredhur më shumë ti? Ku ke çuar ke vajtur më mirë ti me vende më të bukura, me dajë në vogël po të në mat. A po lirë, ja ku ka çuar dajë vogël ti, më thëgjë nga shumë. Atë te. Po ku ka çuar pra, më tregohet. Ka çuar si ajo? Ku të ka çuar? A, ke vatur ti si atje i vendi që u qova taj e rimni. Taj parku lojrave. E, shiko. Se që në leku në fare këtaj. Po i jep në herë në eku lori? Po në i leku, jep në herë.